Berisha, Osman Stafa, News 24. Në fakt, zoti Berisha, juve për një kohë shumë të gjatë, pra ne kemi qenë dëshmitar që juve keni pasur akuza, qofshin to edhe personale ndaj eksponentëve të drejtësisë, qofshin Prokurorinë e Posaçme apo edhe në Gjykatën e Posaçme. Ndërkohë që në hapjen e fushatës tuaj, në fakt juve nuk u ndalët shumë tek çështja e drejtësisë, vetëm përmendët që shqiptarët për të kërkuar drejtësi vonojnë shumë e shumë vite. A është kjo një kërkesë e strategut tuaj të fushatës, Chris LaCivita, për të ulur, le të themi, armët ndaj drejtësisë në një kohë kur jemi në fushatë? Pyetja e parë. Së pari ju garantoj se strategu i fushatës është një kundërshtar i vendosur i palëkundur i politizimit të drejtësisë apo siç e quajnë amerikanët weaponizimit të saj. Dhe se ai e ka të qartë si drita e diellit se në rast se ka dy vende në botë ku drejtësia u politizue në mënyrë ekstreme, u weaponizue, është janë Shtetet e Bashkuara dhe Shqipëria. Por, vijmë tani këtu. E thatë ju, shumë e drejtë. Problemi më themelor dhe që ne s'duhet të pajtohemi kurrë, është humbja e të drejtës nga qytetarët shqiptarë për të patur një proces gjyqësor të duhur, kështu quhet procesi gjyqësor. Procesi gjyqësor i duhur kërkon detyrimisht dhënien e vendimit brenda një kohe të pranueshme. Sot shqiptarët e vërtetuar duhet të presin 15 vite, 15 vite, për të marrë një vendim përfundimtar të një procesi gjyqësor. Më fal, vetëm një gjë. Ju kam raportuar, ju kam përmend këtu disa herë 150.000 dosjet. Jo. Duket se janë shumë më tepër. Sepse një statistikë e fundit, e cila sjell dhe dosjet e gjykatave të faktit, në të cilat janë të depozituara 130.000 dosje vetëm në gjykatat e faktit, atëherë e çon numrin e dosjeve në 230.000 dosje. Marrim këtë moment. 2. Se këta që këndojnë këngën e kësaj reforme dhe e mbrojnë, këta shkelmojnë të drejtën më elementare të qytetarëve shqiptarë. 2. Në këtë sistem, gjykatësi de facto është asgjësuar, sepse është dhënë në kontrollin policesk të prokurorit që i dërgon dosjen. Të prokurorit që i dërgon dosjen. Pra sot, çfarë ke në drejtësi? Sot ke një prokuror që kontrollon gjykatësit. Dhe këta prokuror, dëgjo, Osman, sa interesant është. Dhe ai sa dush që fsheh krime dhe dosje. Këta s'përmendin një herë se qytetari shqiptar mbeti pa proces gjyqësor. Këta nuk kanë ndërgjegjen më minimale profesionale. Se ti, kur e shef këtë katastrofë, jo politikani, po ti, mor, duhet të jesh i pari që duhet t'i thuash kombit tënd dhe duhet t'i thuash botës se qytetar, unë këtu nuk ka një proces gjyqësor për qytetarët. Kjo është, dhe unë atë shtroj hallin, po pse unë shtrova atë? Unë shtrova atë sepse janë, pra, unë po marr prapë shifrën e vjetër, 150.000 familje. Po nuk janë pak 150.000 familje sepse secili secili nga nga të tjerë që nuk janë ato 150.000 mund të jetë njëra prej tyre. Atëherë ku do shkojmë në padrejtësi? I ke ndëgjuar ju ndonjëherë të shtrojnë këtë problem? A e dini ju që nuk ka më proces administrativ, gjykata administrative pothuaj. Don 15 vite. Kush është ai ai njeri që vjen të investojë në një vend që duhet një, një vendim administrativ 15 vite? Or zotëri, ata që fshehin, ata shqiptarë që fshehin këtë këtë ç'të thush këtë batër katastrofë që u krijue, ata vetëm shqiptarë nuk janë. Mirëpo procesi gjyqësor është gjithnjë një proces shumë i rëndësishëm për ata që paraqiten për të kërkuar gjykim. Ndaj dhe unë e keni shumë drejt. Këtë konsideroj emergjencën e emergjencave. Kurse, kurse, ka.